dhe të bashkohen. Këtë ditë për interesin më të madh të vendit, të kombit, shoqërisë shqiptare. Sot Partia Demokratike është parti e të gjithë demokratëve dhe demokratëve. Prej saj nuk ka dhe nuk mund të ketë të shkarkuar, të larguar, më falni. Vendimi gjykatës legjitimoj më në fund vendimet historike të kuvendit të 11 të djetorit Partisë Demokratike. Kuvendit të 11 djetorit Partisë Demokratike. Vendimet të cilat sjellin Partinë Demokratike si partitë votës lirë, vlerave konservatore, në themel të saj, Partia Orientimit Euroatlantik dhe interesit kombëtar. Nuk mohohet se partia për zhvillimet që tani të mos nalemi kaloi një krizë për shërimin e cilës është në detyrimin e çdo demokrati të kontribuojë. Gjatë pas 6 marsit, unë kam marrë takime të përditshme me kryetar të degëve të Partisë Demokratike të rrethëve të ndryshme të vendit, të cilët gjerë me 6 mars nuk kanë mbështetur lëvizjen e nisur. Shpreh kënaqësinë dhe vlerësimin tim se në këto takime kam gjetur angazhimin e tyre të plot për të kontribuar në procesin e bashkimit të PD-së. I kam siguruar dhe i siguroj ata nga kjo foltore, se çdo njeri për i tyre ka besimin e plot të komisionit të rithemelimit Partisë Demokratike për të kandiduar për çdo post që dëshiron.